Parlamenti Europian dha të njëjtën një mbështetje të fuqishme për përshpejtimin e procesit eurointegrues të vendeve të Ballkanit dhe bëri thirrje për heqjen urgjente të vizave për vendet e këtij rajoni. Nëpërmjet një rezolute të miratuar dje me 305 vota pro nga 350 në total, parlamentarët europian theksojnë se derisa entet europiane të miratojnë traktatin e Lisbonës, procesi i zgjerimit nuk duhet lënë më njanë apo të ngadalësohet, veçanërisht nëse vendet në fjalë përmbushin të gjitha kushtet. Mosmarrveshjet në vendet e Ballkanit nuk duhet të jenë pengesë për zgjerimin, thuhet në deklaratë. Parlamenti ka mbështetur dhe idenë e krijimit të një kornizë ligjore investimesh për Ballkanin Perëndimor, që duhet harmonizuar gjatë vitit 2010 me ndihmën e Komisionit Europian dhe të enteve financiare. Po ashtu edhe komisioneri për zgjerim në Bashkimin Europian Olli Rehn rithekësoi edhe njëherë një deklaratë më parshme, në të cilën u kërkua nga Bashkimi Europian heqja e regjimit të vizave me të gjitha vendet e Ballkanit në qershor të këtij viti, përpara mbylljes së presidencës çeke. Rehn tha se perspektiva europiane është rruga e vetme për parimin e Ballkanit, duke shtuar mëtej se të gjitha vendet e rajonit, të cilat plotësojnë kushtet, mund të kërkojnë antarësimin e tyre në Bashkimin Europian. Për të disatën herë, Rehn radhitet në mbështetje të antarësimit të vendeve të Ballkanit në bllokun 27 antarësh. Hyrja në fuqi e marrëveshjes së stabilizimit asociimit me Bashkimin Europian u cilësua nga Rehn si fillimi një epoke të re për Shqipërinë, si dhe garantoi mbështetjen e Brukselit për reforma të mëtejshme.